kufite e Premier League-s. E din, ndikon ecuri kjo gjë. Në momente të tillë patjetër që ndikon, sepse çdo lojtar i cili është pjesë e atij klubi, në momentin që dëgjon gjëra që nuk kanë të bëjë vetëm me fushën e futbollit, vetëtiu edhe do të shpërqendrohet dhe do të ketë ndikim edhe në rezultate. Pastaj, pjesa se si do të reagojnë drejtuesit, është ajo që mënyra se si do të amenaxhojnë. Këtu dallojnë pastaj janë klubet e mëdha që kanë resurset për të arritur të menaxhuar situata të tilla. Psikolog me psikolog janë mënyrat që ata të flasin me lojtarët, komunikojnë në mënyrë që të mos ndikojnë gjëra të tilla në ecurinë sportive. Por në një moment kur është Manchester City në kampionat 5 pikë larg Arsenal, në një moment kur duhem tepër që skuadrat ishte e bashkuar, një goditje të tillë është e dënon, le të themin, edhe e dëmton skuadrën e Manchester City-t drejt objektivit që ka për të kapur skuadrën e Arsenal, e cila këtë javë gaboi, por gaboi edhe vetë Manchester City që nuk arriti të rekuperoj pikë, pavarësisht se është një ndeshje më shumë, janë 5 pikë në lojë që mund të thellohen tashmë.